Pikërisht kryeministri Sali Berisha e pranon publikisht faktin se ka qenë pikërisht ai që ka shpëtuar ish zëvendësin e tij, aktualisht presidenti i Republikës Ilir Meta, nga burgu për korrupsion. I vënë përballë akuzave të forta për videopërgjimin e Dritan Priftit, ku shihej me bllok në dorë duke kërkuar rishfet prej 700.000 eurosh. Meta, falëmbështetjes së Berishës dhe blerjes së drejtësisë prej tij, ja doli që të shpallej i pafajshëm. Dhe një gjyqtar, konkretisht Ardian Dvorani, i cili guxoi dhe shprehu qëndrimin e tij kundër, po përballet që nga ajo ditë me hakmarrjen e egër të Ilir Metës, madje Dvorani tani paraqitet nga presidenti si problem për drejtësinë në vend. Dyshime dhe pendesë për mënyrën se si Meta shpëtoi nga burgu në atë kohë, ka shprehur edhe vetë njeriu që bëri aq shumë për ta mbrojtur, ish kryeministri demokrat Berisha, i cili mendon se i ka hedhur hi syve. Gjatë një dalje publike, Berisha ka komentuar për herë të parë se pse në vitin 2011 mbrojti Ilir Metën dhe ndikoi në faktin që ai të mos arrestohej për korrupsion. Nëse Ilir Meta më ka hedhur hi syve për 700.000 euro, do të them se më ka hedhur hi syve, por kishte një proces gjyqësor dhe në dokument shkruaj qartë se dëmi i krijuar nga mosbatimi i vendimit të gjykatës ishte 700.000 euro. A ishte rregulluar kjo më vonë, nuk e di, por kishte një gjyq, tha Berisha. Është një deklaratë e fortë kjo nga ish kryeministri, i cili ka dyshimet e veta në lidhje me atë çfarë ndodhi me tërë procesin gjyqësor, që nga përjashtimi i ekspertëve vendas dhe të huaj, të pajtuar nga prokuroria shqiptare e deri tek përzgjedhja e ekspertëve të LSI që përjashtuan të gjitha provat. Ish kryeministri në mënyrë indirekte pranon se Meta mund t'i ketë hedhur hi syve dhe ta ketë mashtruar për të marrë mbështetjen e tij përballë drejtësisë, që ishte bërë gati ta fuste në burg. Këto deklarata Berisha i ka bërë në momentin kur Ilir Meta ishte në koalicion qeverisës me Edi Ramën dhe mbante postin e kryetarit të kuvendit, ndërkohë që marrëdhëniet mes Malsori Tropojan me Malsorin Skraparli në atë kohë ishin më të acaruara se kurrë dhe kishin nisur të nxirrnin të palarat njëri tjetrit në shesh. Shifra prej 700.000 eurosh është përmendur në videon e publikuar nga Fix Fare në janar të 2011-s, video e cila shkaktoi më pas protesta të dhunshme të opozitës së atëhershme, që kulmuan me 4 të vrarë për përballë kryeministrisë më 21 janar nga Garda e Republikës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.